mira, armë në duart e civilve, vrasin çdo vit gra dhe nëna të reja. Autorët janë më së shumti partnerët dhe bashkëshortët e tyre. Vrasja është krim dhe krimi mbyll përfundimisht ardhmën e një familje. Gruaja është burimi I jetës dhe jeta mbahet mbi themelet e dashurisë. Stop përdorimit të armëve, mbroni jetën.